në drejtimin e duhur që të çojnë përpara politikën e tyre, ata pasaj hapin pak dosje dhe inkurajojnë liderat udhëheqësit, sado kushdo që të jetë, për të shkuar dhe për të vendosur në drejtimin e caktuar. Unë do të thoja që pikërisht për ato arsye shumë të sakta dhe shumë të drejta që u than deri tani, mendoj që Zoti Rama është në fakt interlokutori i përsosur për Shtetet Bashkuara për një arsye, sepse është një interlokutor i dobët. Është një aktor i cili ka një mbështetje shumë të dobët të brendshme, i cili për shkak të një rekordi të mashëm ekonomik, pa të rritjes ekonomike, të zhvillimit të brendshëm, të korrupsionit, dhe gjithçka tjetër, që ne e dim shumë mirë që u diskutuar këtu, në fakt përbën një aktor të dobët për bashkë dhe bashkuar. Nuk mund të krahas zot me një zë të fort, nuk mund të shohim tek një krahasim me dhe zotit Rama dhe gjuhës së zotit Kurti. Pra kemi një kreshtet i cili mund të flasim për zgjuarësinë politike të ndryshme të zotit Kurti, por fakti është që për shkak se ka një rekord më të mirë, por gjithashtu një mbështetje më të fortë brenda popullit politikë të tij, mund të ngresë zërin aty kur janë interesat e popullit të tij. Zoti Rama nuk mund ta bëjë diçka të tillë sepse është lëkura e tij. Të përshkruar lëkurën e tij, pikërisht sepse është kaq i dobët përballë amerikanëve, ai pastaj është detyruar për të bërë çdo gjë që amerikanët kërkojnë atij për të bërë. Pra në këtë aspekt është partneri ideal dhe jo domosdoshmërisht. Ilda, kjo është ideja. Unë pra kisha soni la një gjën, që ose më lejon ti. Për hir të debatit. Jam plotësisht dakord me Bashkëbisë Dusët, me dy, edhe me Ildën edhe me profesorin, bën shpjegimin perfekt do të thosha, por ka vetëm një gjë që ne mendojmë që Amerika nuk ka kohë për të humbur, sepse është lideri i rendit botëror. Unë dje dhash më kërkoi Fox News-i një intervistë, edhe thash që më duket pak e sforcuar vizita e sekretarit Blinken, për arsye sepse Rama e ka humbur rolin e interlokutorit ose përfaqësuesit të rajonit nga korrupsioni, ashtu si dhe Vučić, i cili gjithmonë më shumë është ka tendencën edhe bashkimin e politikave me interesat e Rusisë. Domethënë, po ta quash një lëvizje me qëllim strategjik, kjo mungonte vizita e sekretarit. Do shta nuk e dim. Po, e dyta. Do shta nuk e dim, po ne mund të supozojmë. Po, edhe kjo është një gjë që mund të jenë se këta janë edhe lidera globale, ne në shna thret kod diskutojmë se jemi. Ju na vini ju zotë nesh, nuk na vin globalet ne. Po. E televizion lokal jemi. Kështu që dhe dua të them që nuk është edhe e dyta që është problemi më kryesor këtu, që pse nuk duhet ta bënte për mendimin tim, fotisha un, nëse çdo sekretar shteti kur bën një vizitë zyrtare, sigurisht qëllimi i vizitës është të japi një mesazh, sepse është sekretari i shtetit i superfuqisë më të madhe demokratike të botës. Po, do të japi mesazh. Kjo është pyetja që po kërkoj, përgjigjja që po kërkoj. Për 3 orë, një takim të bushtë, po disa, një. A nuk është 2 ditë? Mund të jetë jo 3 ose 4 orë. Nuk është 2 ditë. Po, jo, në fillim u tha 2 ditë, 24 orë. Okej. Është edhe shumë. Unë mendoj se nuk duhet të, edhe e dyta që duhet të jetë, unë mendoj që këtu ka një problem shumë më të thellë. Këtu është problemi i demokracisë dhe funksionimit shtetit ligjor, që për ata në long term, në kohë të gjatë, ju duhen aleat të tillë, jo aleat artificial që ju afrohen si Rama. Nëse zoti Blinken në fakt vjen pas një turi në vende që nuk njihen për rekorde demokracie. Po, ishte edhe në Angola. Dhe arriti marrëveshje dhe shumë të rëndësishme dhe përpengjet, që arriti me vende që nuk kanë rekorde as për drejtat e njerëzit as për demokracinë. Shuttle diplomacy që bërin në lindjen e mesme është një konflikt aktual. Këtu nuk ishte. Këtu e kemi, këtu nëse do të vinte, po të ishte dikush sekretar shteti, siç kanë qenë dhe sekretarët e tjerë, kanë ardhur me një mesazh shumë të qartë. Siç ka ardhur Bekeri, që ju solla lirin, ju zgjidhni liderët tuaj, siç edhe Albrighti, i cili tha nuk mund të lejojmë super shtete të cilat të dominojnë Ballkanin dhe të nxitin linjat etnike dhe luftën. Dy, si që erdhi Kerry që ju duhet për të qenë të barabartë me vendet perëndimore një sistem të i pavarur drejtësie, tani ne po të abstragojmë që vjen Blinken edhe thotë kjo drejtësi është e kapur, kjo është në shërbim të këtij regjimi autokrat dhe ju duhet ta çoni inkineratorët deri në fund, unë Eduard Trokas. Le të qëndrojmë në real dhe jo në fantashkencë, megjithëse janë më interesante dhe klikojnë më shumë zoti Nesho. Edhe për ta vazhduar atë pjesën e replikës është
replike ka. Po, patjetër, po e shijojm. Dakor, zoti Rama mund të duket sot një njëri i gjatë, po një xhuxh politik në kuptimin e asaj që ka prodhuar me qeverisjen e tij. Megjithatë, ajo që është edhe më e rëndë se kjo është çfarë ka bërë me Shqipërinë, cilat janë pozitat e Shqipërisë. Pra zoti Blinken kur vjen këtu, thash takon Shqipërinë. Dhe çfarë përfaqëson sot Shqipëria, edhe për aleancën, edhe për rajonin. A është Shqipëria sot një shembull për rajonin? Sot për rajonin një shembull është Kosova, për mënyrën se si ka ecur përpara, për mënyrën se si po i ka rritur të gjitha standardet e shtetbërjes, të shtetëndërtimit, e rritjes së vet, ndërsa Shqipëria ka një rënim tërësor në të gjitha aspektet e qeverisjes. Pra në asnjë këndvështrim po ta marrësh, Shqipëria nuk është në dritën e saj më të mirë për të bërë shembull. E tha shkurt, zoti Blinken vizitoi, arriti marrëveshje të rëndësishme, u trumpetua me forcë për marrëveshje me vende që ne e dim se si janë. I kanë rekordet e demokracisë dhe drejtave të njerëzit, ne e dim si janë. Kështu që ke kjo pikë. Ne dim që sekretari amerikan i shtetit për hir të interesave të Shtetit të Bashkuar të Amerikës globale etj etj mund të ndalojë dhe kjo është fakt. Tani unë dua të ndaloj të diçka tjetër dhe po kaloj pak tek Bledi. Bledi të kërkoj ndjesë që më pritë, se ishte batut replik. Por ka edhe një tjetër bosht, edhe një tjetër këndvështrim dhe ti më flet nga zemra e Europës, më flet nga Gjermania. Jo më larg se dje citova Welt që fliste për inaugurimin e një fabrike të madhe municionesh nga vet kryeministri Scholz, socialdemokrati Scholz, e pa imagjinueshme, deri pak vite më parë. Dhe ndërkohë lexohet ky tur i Blinkenit, sepse Blinkeni do të jetë në Gjermani më një herë pas Shqipërisë, apo jo, është samiti i famshëm i Berlinit. Lexohet edhe si një përpjekje për të përshpejtuar hapat edhe në një mundësi lëvizje strategjie ushtarake me vendet e Europës edhe vendet të tjera në botë përpara zgjedhjeve amerikane, pra përpara se Trumpi të vinë në pushtet, e cila mund të jetë një ardhje që mund të ndryshojë krejt perspektivën e këtij ballafaqimi. Tani Gjermaninë shohim në alarm, ka rritur buxhetin e ushtrisë kështu me radhë. Një pjesë interpreton dhe si frikën e mundshme, gjithnjë më reale të një lufte në Europë që ndoshta mund ta ketë zanafillën edhe në Ballkan. A mund ma lexosh pak këtë situatë nga Gjermania? Është vërtet ajo që përmende, më thënë tashmë prej 2 javësh të gjithë mediat gjermane, po dhe aktorët kryesor politik, ministri i Brendshëm, Scholzin vetvete jo nga aq shumë sepse është person i rezervuar, për shkak se Gjermania gjithmonë ka një lloj edhe pozicioni të rëndësishëm në NATO, po dhe një traditë në vetvete në marrëdhëniet me Rusinë, edhe për shkak të historisë shumë. Kështu që në kontekst Scholz ka qenë shumë i rezervuar, madje siç e përmendte u quajt si një lloj tronditje edhe mesazh që ai